Sahel, ja, den lastet jeg av så til Safet Basing og Letini på Kjøpestadion, i tillit på Rydtjøk Sveifeiste, bare at sette nye historiette skjorter med rastene feiste seg fra mulig kontakt. Башкирфутар, мотра дhe vlëзër të dashur. Ju përshëndes përzëmërсisht dhe ju falenderoj për ardhën e këtë manifestim të 28 nëndorit ditës së flamurit feste son komtare. Para 36 viteve pikërisht me 28 nëndor të vitit 1912 në vlorën historike është ngritur flamuri shenjë komtar dhe u shpall pavarësia e shtetit shqiptar. Me krye me krenët e kohës Ismail Qemalin, Isa Boletinin, Fan Nolin, Luiq Gurakuqin, Bajram Curin, e shumë me shumë të tjerë. Edhe me qenë se kjo fest komtare festohet nga tërë kombi ynë, fatkeqësisht, po, fatkeqësisht më te përse gjysma e kombit gjendët jashtë kufive të shtetit ëmë. Prandaj, lufta për bashkimin e trojeve tona, si amanet i të pareve tanë, vazhdon edhe sot. Dhe do të vazhdoj deri në bashkimin e trojeve tona të plota. Prandaj, ne luftarët e lirisë, me një organizim dhe bashkimin të madhë, në të gjitha radhët tona, këtë luft të shenjë, e cila filloj në pranverë në këti viti, duhet të vazhdojmë me një vetë mojim të madhë, drejt qlirimit të Kosovës, son së shenjë, dhe bashkimit, po dhe bashkimit të saj, me qamërim dhe shqipërim. Roft 28 nëndori, dita të marsis, roft qamëria, roft Kosova, roft Shqipëria etnike.